Sërish u kthye vëmendja ka kompania publike Pastërtia pasi përsëri punëtorët e kësaj kompanie po protestojnë për shkak të pakënaqësive. Si pasojë e kësaj, ditën e premte komuna Ferizajt ka shpallur gjendje emergjente për grumbullimin e mbeturinave. Kryeshefi i kësaj kompanie Basri Syla tregon se nuk i di arsyet e kësaj proteste, kjo pasi ai nuk u njoftua në asnjë formë për pakënaqësitë e tyre. Është vërtet që u shpall gjendje emergjente për grumbullimin e mbeturinave si pasojë një krevës të jashtëlezme dhe të pakuptim, të ashtutje, dhe të pakuptim nga diso punëtorë, dhe ditën e por nga shoferat me kategorinë C, cilët janë të mashtruar nga njerëz të me qëllime nga mrena. Pjesa tjetër, sa do gjendja më e mirë, pas tim lidhe që këna posë, pas follës së gjendjes emergjente, këna posë të kemë sot me shërbimin publike, janë njoftu kompanit private, sot janë diso kompanit private duke në ndimu, sot, duke në ndimu për me e zbutë sa do pak gjendjen që është në për teren, e cila sot pas vitit që e vuna sot gjatë gjithë ditës është gjendja shumë më e mirë sot që ka qenë dje. Kërkesat nuk i di. Mue nuk më ka pru kërkes e asë verbole, asë me shkrim, asë edhe njëherë. Asë në ditën e por të punës, unë ka njoftu në të honën e kaluar, ka njoftu menagjeri operativ, që shoferat me kategorinë që specifikisht nuk po dolin në punë. Arsye e ty ka qenë rritja e pogës. Arsye ka qenë nëpërmjet i komunikë të fjolët e tjera. Zyrtarisht rrjes nuk kanë. Po çka kanë duhet për ta kuptu opinioni publik sakt? Rritja e pogës kanë ndodh para dy jove. Me kompetencë, me vendime. Janë në kompani vendimet, kanë ndodh. Ndërkaq këtë situatë më të komplikuar e sheh opozita në Ferizaj. Ata do të thërrasin seancë të jashtëzakonshme për të diskutuar gjendjen e kompanisë, ndërsa nuk e përjashtojnë propozimin për shkarkim të kryeshefit. Zgjidhja e vetme është shkarkimi i aksionarëve të kompanisë Karu në Pastërtia, po ta presim kryetarin e komunës gjendje do ta kemi të tillë një lloj anarkie. Kryetari i komunës është duke jetuar me një botë virtuale të tij, nuk do të duke u marrë me problemet e qytetit, prandaj mendoj që është kuvendi i komunës ai i cili duhet ta marrë përgjegjësinë e tij dhe të thrasë një seancë të jashtëzakonshme që ta bëjë shkarkimin e aksionarëve. Shkarkimi i aksionarëve duhet kërkohet për shkak se nuk ka marrë asnjë mos vitet e fundit për ta përmirësuar gjendjen e këtij kompanie. Raportet vjetore që i kanë sjellë vazhdimësi në kuvend, aksionarët kanë munguar dhe nuk kanë dhënë asnjë sqarim se pse është situata e tillë në këtë kompani. Nesër, pra që e kemi seancën e kuvendit, do ta paraqesim si pikë të rendit të ditës pra diskutimin për në kuvend për gjendjen në qytet për shkak të mbeturinave, po edhe po ashtu kemi kërku, nëse në fakt nuk na ka lënë, kemi me thirrë seancë të jashtëzakonshme për shkarkimin e aksionerëve në Pastërti, për shkak se, siç e dini edhe ju, që mbi dy vite aksionerët nuk e raportojnë në kuvendit komunal. Gjendja në qytet është alarmante, kemi palajmëruar edhe falimentimin e ndërmarrjes së publike, për shkak se e kemi ditur në fakt se ka marrë kjo pikë për shkak të keq përdorimeve dhe keq menaxhimit që është bërë në ndërmarrjen e Pastërtisë. Paga më e ullët në këtë kompani për punëtorët fizik është 450 euro, ndërsa më e larta 510, si pas njoftimi zyrtar të kësaj kompanije. Ndërkaq për vozitës të kategorisë C, paga më e ullët 490 euro, teksa paga më e lartë 610 euro neto.